Esta miúda de ser certo. Comprei de casa e estava a ter para que tu não se mamberde. Me emocionet të shumta e pranoj çmimin për vepër jetësore. Bile aktorja myr vete kurtishi tha se një vlerësim të tillë priti për plot 4 dekada. E për rrugtimin e saj deri këtu, ajo i falenderon të gjithë ata që e përkrahen. Në ditën botërore të teatrit, për shfaqjen më të mirë me titullin Ata që ikin u ndërua edhe regjisori Kushtrim Bekteshi. Ndërsa me çmim të njëjtë për vënje në skenë të shfaqjes Armiku i Popullit u vlerësua dhe teatri i Prizrenit edhe regjisori i saj Fatos Berisha. Ministri i Kulturës Kujtim Gashi tha se këto çmime u ndanë për të shpërblyer ata artist që kontribuan në aktivitetet teatrale. Neve si ministri na mbetet që vlerësojmë punën e juaj. Për kushtimin e ju që këni pas gjatë vitit 2017 dhe njëtë në kohë të inkurajojmë që edhe vitit 2018 që jetë priti njëtë për ju, për angazhimet të juja për punën e ju. Ndarja e çmimeve u bën nga juria profesionale për bën nga profesor të Akademisë e Arteve, aktor e regjisor kosovar.